vërtetë mbahet shefi që në futbollin ton, edhe pse janë jashtë objektivave, po e respektojnë kampionatin edhe po luajnë fair dhe korrekt. Pasi që kohën e fundit na kanë lodh pa këto muhabetet, këto dukurit negative, LSH-je, shiti, që për mua janë vetëm llafe të kafëve, sepse nuk është as e thjesht thysh në këto tema, apo kupton? Duhet të kesh fakte dhe pastaj vazhdon temën. Edhe normal që neve si futbolista na lodhë. Është mirë me shkum prokurori edhe me deklaru. Është shumë e keqe për neve, për futbolista, sepse ne derdhim derdhë çdo ditë në stërvitje dhe shkojmë ndeshje. Edhe ti e fitoni ndeshje shumë të vështirë, edhe kur ulesh në shpesh, shikon televizionin edhe dalin flasin që ka qenë kurdes ose el shumë, domethënë për neve ta humb edhe mundin. Gjithashtu është e keqe edhe për njerëz që japin kontribut futbollin e Kosovës që janë si kryesitë e klubeve. Ata derdhen miliona në futbollin kosovar. Edhe normal që nëse ata ftohen prej neve, është shumë e dëmshme, siç ndodhi në vitin e kaluar që e la Gjilanin, domethënë, që ishte duke u shuh. Domethënë njerëz të tillë ne kemi nevojë për njerëz të tillë sepse po e mbojnë futbollin shumë lart. Po, kuptohet, kjo është ndoshta ndërmjet mesazhet më të mira që kohët e fundit janë dërguar nga studiot televizive, për shkak që ka pasur shumë debate rreth kësaj teme. Se i përket karierës tënde personale, ylli, të përfundon në kontrata këtë stin, në fakt në qëshorë me Suarekën? Jo, kam kontratë me Suarekën 2+1 që realisht i bjen 3 vjetë. 3 vjetë. Do të që edhe do t'i esh pjesë e Superligës me Suarekën? Po. Okay. Do më dhonë e kemi bo një hapë mrapa që të shkojnë pak më lartë pëstaj. Cëllat janë, besoj që ju kanë të regu edhe kryesia, cëllat janë synimet e Suarekës në Superligë vetëm si numër, apo të bëj befasi? Ata ndryshojnë punë. Po ndoshta kanë planet, është klub që ka punu, ndoshta me plana faqgjatë. Ti shpeti dënë informacionet. Jo, më ndoshta ka plana faqgjatë, ka plana faqgjatë. Viti parë Superligë, normal që është problematik, sepse Superliga është shumë më fortë se Liga a parë, kjo është fakt, por duke pas që kryesia janë me të vërtetë serioze dhe i ndjekin qëllimet e veta deri në fund, unë kam besim që do bëhet një ekip shumë i mirë, por objektivat nuk mund të flasë sepse është herët, ne alo jemi në fest, po besoj që do tjetë një klub shumë serios në të ardhmen, edhe me ambicje shumë të mëdha. Vazhdimisht diskutohet se Suareka për financa nuk ka fare problem. A keni pasur ndonjëherë problem gjatë sezonit të kaluar dhe a pritet edhe prurje të reja, ndoshta ti mirë po është përfolur që do të ketë prurje edhe nga skuadra tjetër e qytetit. Bili ka ndalë emra si Meriton Kërenica, Nazmi Gripshi, mandej ai posteri i Nazmi Gripshit që doli në stadiumin pikërisht në ndeshjen Ballkani Suareka që zhvillua për kupë. Me thonë drejtën, nuk jam informuar edhe nuk jam kompetent që të flasë për afrimet, sepse unë jam vetëm për fush, edhe nuk e di, por mendoj që do tjetë Suareka një ndër klubet më të organizuara në këto vitet arshme, sepse i di qëllimet edhe nga drejtuesit edhe po. Besoj shumë në të kjo kryesia dhe mendoj që me të vërtet do tjetë në të ardhmen një ndër ekipet më të forta në Superligë.